Përshëndetje të gjithëve, jam burimi, katetar kinez që freshi. Pas rindjes së qytetërimit industrial dhe modernizmit, mënyra se si të shmangen kostot e mëdha ekologjike dhe mjedisore, ndërsa zhvillohet me shpejtësi produktiviteti, ka qenë një problem I vështirë në historinë e modernizmit, botëror. Vite fundit, Kina po promovon ndërtimin e sistemit të energjive të reja me masa të ndryshme. Sipas Bloomberg-ut, ndër 10 kompani prodhuese të turbinave të erës me kapaciteti të shtuar më të lartë në vitin 2022, gjithë prej tyre janë kompani kineze. Vjet Kina ishte tregu më I madh në botë për energji e erës, duke e tejkëluar tregun e dytë më të madh që pa anë me rreth 20 gigawatt. Për shembull, në Kinë mund të shihen shpesh turbina ere ose panele fotovoltaike në shkretëtir. Në shkretëtir është 7 më të madhe në Kinë, ku buqi po ndërtohet baza energjisë së erës dhe energjisë diellore. Kjo do të jetë baza e ditë më e madhe në shkretëtir në botë. Kapaciteti I përgjithshëm I instaluar kësaj veble arrin në 16 milion kilovatorë, dhe ajo mund të kursej rreth 6 milion tonë qmyr. Industria është një ndër fushat rëndësishme të konsumit të energjisë dhe ndryshimit të karbonit. Në vite e fundit, Kina ka vazhduar të promovoj e ruajtjen e energjisë dhe urje e karbonit në fushën industriale dhe të lojkuesit e konsumit energetike kanë vazhduar të pinë. Një kokësisht, Kina po nxitë zhvillimin me sërësi të lartë të automjeteve me energji të reja. Në tremujorin e parë të sivishëm, vërimi I prodhimit dhe I shqitjes të automjeteve me energji të reja në Kinë arriti përkarësisht në 1.65 milion dhe 1.586 milion, duke u rritur 17.7 dhe 16.2%. Në gjithë kësaj periudhe, Kina eksportoi 228.000 automjete me energji të reja me një shtim prej 70.6%. Dhe tashmë miq, mund të zbrojnë se zhvillimi I gjelbër është bërë shprehje kyçe për transformimin e industrisë prodhuese të Kinës. Modernizmi I stilit kinez jo vetëm fokusohet tek zhvillimi ekonomik, por edhe bashkëdasa harmonike ndërmjet njeriu dhe natyrës. Jam burimi, shihemi herën tjetër.